Shikua, sur i kthyem në studio dhe shkoha për bisedën. Në studio e kam Leonita Ametaj, 8-vjeçare, cila ma ka zbukuru studion. Mirë mëngjes, Leonita. Mirë mëngjes. Knatë si që jemi bashkë dhe shumë bukur për të kësh. Faleminderit. Leonita, e ke publiku këngën tënde të parë me videoklip. Po. E cila i këndon më shumë këngës shqipe, kështë të themi, gjuhës shqipe, këngës shqipe. Ka erdhë ideja me bu një këngë të tillë? Ku me ndu për me bo një këngë, thash, pëse mos me bo për me full shqipe dhe tanin edhe ata gurbe qartë. Mm-hmm. Edhe ato fliten sanat të bukura. Mm-hmm. Ne gjuhën shqipe na kemi gjithçka të bukur. Mm-hmm. Në gjuhën shqipe kemi gjithçka të bukur dhe pikërisht piksoj e inspiru që me publiku edhe një këngë. Për ndryshe klipin e kemi mbrapa edhe po e shohin shikust, është premier për herë të parë, nuk është publiku ende në rrjete sociale, apo? Këtu po tokë shumë bukur edhe i ke veshë edhe tishat këmëtare, pra ju ke përshtat edhe videoklipit. Sa t'ka pëlqy kënga? A ka qenë kërkesa jotja me bu diçka për gjuhën shqipe, për këngën shqipe, apo bashk me ata që t'ka ndimu me bu këngën? E keni zgjedhë këto? Mua me ka pëlqy si ide. Ta ka propozu dikush, do me thonë? Po. Susja Dafin, edhe aja pra ka mendu për me shkru një tekst sa ma të bukur, që u mundu ajo. Edhe prindërit, ja kështë pra. Tani tash me kriju një tekst shumë bukur për gurbeqaret edhe knatësi për vete. Edhe tani dole dhe knatësi për vete. Pra e knatë shumë se e ke po qëtë projekta. Kur ka me u publiku kënga në YouTube, Edin? Jo, A s'keni vendos halo. Kusht ka ndimu për realizimin e projektit e the, ka qenë edhe mësusja Dafin, kusht tjetër për shambullu, ku në pjesë e videoklipit që të ka ndimu? Janë ka vlëzëri që ka ndolë në videoklip. Pra, këta në videoklip jenë vlëzëri? Po. Mm-hmm. Janë ndolë me Tupona, pra ata e vinë Tuponit, kurse edhe ata e ka një profesion shumë të bukur, dhe me ndimujnë mu për gjithë shka, që ka do. Pra, jo mundeme me thonë që krejt familja jeni me muzika. Po. Vlëzrit i bin të panit, ndërsa të këndën. Po. Qysh ka qenë raporti ju i gjatë këti klipi? A e knoa që ma shumë kër e ke ditë që janë ato dhe vlëzrit e tu? Po. Qfa raporti ki me vlëzrit? Shumë të bukur. A të ndëgjojnë? Po. A ti plëcojnë dëshirat, janë matë mëdhejse të ja, po? Uh-huh. A kaloni shumë ko bashk? Po. Veç kur ndohëm, na përdohëm, s'ma që përshkrujmë, tani për jezëve, tani edhe më përshkrujmë. Do më thonë vëzërit shkojnë në përdohës, ma? Mhm. Shumë interesant. Sa vjeti kanë vëzërit? Njoni ka 15, tjetëri ka 12. Po, edhe shkojnë ndohës, ma vetëm atëherë, tani të jeni në mungesën e tyna. Po. Se ti mbejtë të shpia, se janë dhe vogël për me marë pjesë në përdohës, ma së dikun tjetër. Janë të i bëllë disa kongë përdohës, ma, po tani kam e bërë dhe me shkullon me ta. Po, kur të rritën e tani boni një grop, kështë po besoj shumë i mirë. Cili, sa të përkrohen vlaznit? Dhe pas parasysh, ata janë me Tupan të këndon, sa janë përkrahës edhe janë më të mdhej? Shumë janë përkrahës dhe ata më ndimujnë për qka do që jam në videoklip ose në ikon tjetër. Mhm, po. Kjo e the që është kënga e parë me videoklip, edhe ke dalë shumë e knaqne, të kanë dimu do të gjitha ta që e kanë realizu, edhe kam u publiku shumë shpejt edhe në YouTube edhe ku do në rrjete sociale. Mirë po, Leonita, ki edhe shumë këngë të tjera, që unë i pash ma herët në YouTube, u ke këndu në festivalet ndryshme, qëfar këngë ki tjera për shembull? A na i numëron, a na i tregon emrat? Dyten e kam për tezën që ku ka hy forca serbe, në Kosovë ato e kam vra, edhe masane e kum bo një kong për tezën teme. Ti ja ke kushtu një kong dhe të tezës, e cila është vra në luft. Edhe, që shtirët konga? Vlora e pavarësis. Vlora e pavarësis. E kujt ka qenë ideja që ti me bu një kong të tilë, pikërisht me një tematik të tilë, edhe ka që emocionuse, për tezën. E prindërve edhe ideja jame. Edhe ashtë njona prej këngëve që e dënë mas shumë, ti po besaj? Po.
sepse ka një mesazh shumë të rëndësishëm. Qysh ndihesh sa herë ke ndënë atë këngë? Mirë, ama po marmolle pak. Po. Përveç kësaj, çfarë këngë tjera ke? Sonë po shë ke marrë pjesë në shumë festivale. Pra, je shumë e talentume, po besoj po. Që edhe ke kalu shumë mirë në ato festivale. E treta është për festivale. Edhe jam të e bo një tjetër. E katërta është për grupe short. Është edhe një. Edhe e pesta është që kam e bo për edhe ato për festivale, se kjo e treta u publiku. E për grupe short, kime publiku apo është publiku deri tash? Publiku pak. Po kam e publiku edhe halo ma shumë. E pse kime këndu gurbeqar, pa e ki dikon që është në ndë një vend jashta? Po. Kën? Kam dy hola të në Gjermani, edhe e kam gjogjë në Itali. Edhe tani qështu të kartë idea me ja u bu një konga? Qështu, a ju këtë regu që kime bu një kongë për tam, për gjithësi për gurbeqarët? Po. Qa të kanë thonë? Më kanë thonë falënderit. Dhe tashte, kur të vinë Kosovë, kam jam qua petë qatë kongë. Kemi jam qua petë qatë kongë edhe mi umru mirë sartë, ja? Po. Shumë bukur. Për çka të pëlqenë masë shumë ti me këndu? Sepse për shumë që ki temat ndryshme. Do të sa ju këndon gurbeqarve, sa ju këndon kongës Shqipe, këthesh edhe këndon kongë të tjera, mandej ke këndu edhe tezës. Për që qëfar kongë të pëlqenë masë shumë ti me këndu? Mua me pëlqenë për shoqëni me këndu, për dosale shumë të mira, që më vjen ideja kështët, edhe pra e baj atë këngë. Leonita, e the që ke marrë pjesë në festivalin, qëfar festivale ke marrë pjesë? Me të parën, qëta kënga Shqipe dhe me këta ku marrë, ka ku krat e rrushët këndojnë, Cinderella Fest, ka shumë festivale tjera. Po, arti dhe muzika, ku ka një këngë, Shqipe një këngë tjetër, mërgjimtari, mirë shumë. A ke marrë ndonjë çmim? Po. Çfarë çmime? Për publikun. Çmimin e publikut, kjo shumë e mirë, sepse kur të dojnë publiku, sigurisht edhe mundesh me arritë shumë, apo? Po. Dhe disa tjera e ka marrë, por ja, pra e arrita pikën tëme. E arrita pikën tënë, sëse ti ke pasë shef, pikërisht prej publikut mund është përblyja. Po, shumë mirë. Leonita, në cilën klasë je? Tretën. Në klasën e tretë. Pra e ke përfundu të tretën, del në të katërtën, apo del në të tretën? Katërtën. Del në të katërtën. Edhe që shkanë shkumësimet? Sa je fokusu me edhe në shkollë, edhe pse kënej për shambull mirësht edhe me muzikë, po besaj që nuk e lejnë ana shkollën heqë? E jo. Nuk e lejnë ana shkollën, edhe ato ka lej shumë një ditë në bukur. Jo një ditë, po për sa shkoj në shkollë, ato jam me knatësi dhe në kurs të muzikur që shkoj, jam shumë e knatësht. Pra, ti je në shkollë edhe në titën kohë në kohë të lirë shkon edhe në kurset të muzikës. Po. Në shkollë apo më tregon se cila lojë të pëlqen më shumë ti? Muzika dhe Shqipja. Muzika edhe gjuha Shqipe. Po. Po besoj që je në zonë se shëmbullore, mësën shumë, kjo ka shumë rëndësi, sepse je ende rrje dhe duhet me përfundu shkollën me shumë sukses edhe sigurisht. Qysh të presin mësusja, për shembull, shokë të shoqet e klasës, kur publikon ti këngë, për shembull, çka thonë ata, sa të përkrahen? Shokët dhe shoqet e kam mësu që të këngën e parë shqipe. Krejtë në mençë, e këndojnë edhe ata? Sa herë që e këndojnë klasë, janë njësën edhe ata në mbropa meje, të e këndu edhe mësusja për gjithë shka në vetë, që shkallën në koncerte të bukura, në semi matura shkaj, edhe ja, pra, kështu me përse. Shkon në semi matura? Po. Shkon me këndua? Qka këndon ato për shambull? Këngën Shqipe, kënej ma shumë të. Edhe qysh kalon zakonesh, qysh të presin? Ata janë fëmi që janë pak matritën se te, po besaj edhe të shkollës ku ti mëstana, po? Po. Edhe qysh të kanë pritë zakonesh? Shumë mirë. Pra i bjanë që shkollat përkrogë gëgja shumë pjesën e muzikës, ha? Po. Tjep hapsirë shumë, me u prezentu. Po. E the që të pëlqenë edhe gjuha Shqipe, si lëndë, pse të pëlqenë me ledzu, të pëlqenë me shkru, apo qysh? Po, me pëlqenë me ledzu shumë, edhe me shkru me pëlqenë tepër. A me ndonë që në tardëmën mundësh me shkru edhe për vete kongë? Po. A kina ide për shambullë kështu zakonesht, kur
kur jetë të e menu naj konga, të vjen naj ide për naj tekst, ose diçka që shë kështë e bo, edhe që tash je vogël, për shambull me bo një tekst kompleti, mirë po kështu me pas ideja? Po, kësha bo një përshëshnija mo, po kësha bo një tekst e kësha shkru vetë, po edhe mësusja da finë shumë të mira me bën tekstet, edhe... Pra të ja ke besu krejt mësusës da finë? Po. Edhe je e knoqë, ne, po besoj? Tani, masane, kam qef me shkru një tekst për vete dhe për shoshni, që kalej shumë bukur me ta. Po, pra shumë shpejt kena me po një kongë për shoshni, po besoj, masi veç po të pëlqej, kam me po shumë një kongë për shoshni. Leonita, që ka ki qef me u po kur të rritësh? Kongëtore, e këtë pjesën që e kum arritë kongëtore, jam ko 4 vjeqore, edhe... Qa tu e ke njës, do me thonë? Po, e kum këndu maspori... Kongën mora fjallë, ato kongën për Ademja Shorin, edhe masane kështë të e shriku Bobin, se dhe Bobi është me muzikë, është DJ. Pra ju krejt familja me muzikë, pas një trashëgumë kështu talentin. Edhe ato pra e shrikojnë Bobin, edhe masane jam me shra mikrofonin, edhe... Knojshë. Knojshë. Edhe tani që shtu e kenisa. Po. Pra ki qaf me u bo kongëtare kur të rritësh, po përveç kongëtare, diçka tjetër që kështë pas qaf për shambull mu bo? Valtare. Valtare, pra gjithë qka veç me muzikë. Jashta muzikës, na i mjeke, na i mësuse, na i sen? Frizirk. Frizirk, pra mirë shumë, po din Leonita ka, anë i ka është fokusi edhe më i matë. Leonita, a kështë mujtë më nga këndu diçka neve sot në studio? Kongën e mërgjëmëtorit? Po, pan, hajde. Një gëzim zemër e kam, kur hape dera e shpison, ka gëzim e lumë turi, mërgjëmëtori kur i vjen shpi, bukaj nanës, reze hanës, e raj tokës, loti motrës, ka gëzim e lumë turi, mërgjëmëtori kur i vjen shpi. Falimderit shumë, Leonita, e pas ka një tekst shumë të mirë dhe të e këndove shumë mirë. Falimderit. Cilat jenë planet të tua për të ardhmen? Qëfar kongët jetë të planifikon me publikum? Një për... Edhe një tjetër që shtët për mërgjimtarët, se ata i mërzitin këta në kosu, dhe përshkujnë ata që. Edhe tani masane, kur vinë në Kosovë, mjau këndu fillë. Mirë, pra edhe një tjetër për mërgjimtarët. Mi Leonita, shumë falimderit që ishe bashkë me neve, knatësi shumë, edhe shpresoj që këme jetë s'ka nga shumë mirë, këme u pëlqy shumë në momentin që publikuat videoklipi, edhe sigurisht që me u bo një këngëtare shumë e njohër. Po. Falimderit shumë.